Oreksi vjen duke ngrënë, dashuria nis nga stomaku, i hahet dora shumë, dhe të tjera shpreje popullore si këto e kanë marrë nga çmimin nga kuzhina. Por kujt i përket kjo e fundit? Gruas apo burrit? A kanë ndryshuar vërtet rolet sot, duke shkelur me këmbë shprehjen se burrat janë për oda dhe gratë për kuzhinë? Sot dëgjon ende burra që duket se krenohen me shijen e mirë të gatimeve të bashkëshortes së tyre. Gruasime i hahet shumë dora. E nga ana tjetër, a keni dëgjuar ndonjëherë një grua të thotë gatimet e tim shoqi të shkrin në gojë? Për kohë me radhë, maksimumi, burri mund të provonte finalen e tenxherës së përfunduar, vetëm për krip, ndërsa nga kaurdisja dhe servirja janë konsideruar punë të gruas së shtëpisë. Por në cilën pikë jemi sot? A ka vërtet burra që vënë përparsen dhe bëjnë gati drekën për familjen për ditën tjetër? A vazhdojnë ende të kritikohen vajzat që nuk din të gatuajnë? Dhe gatimi është punë burrash apo punë grash? Ja, e ndajmë tani në studio vijoj të jem me Teuta Borovën dhe Tea Dupin, ndërkohë që Eno, Danieli dhe Regjina na janë bashkuar, falimderit, po e nis me juve. Je provon finalin, Eno? Jo, unë i bëjt gjitha që gruaja jote është me fat në shtëpi, të themi. Po, le të konsiderojmë të dytën, unë i bëjt gjitha që nga faza e planifikimit edhe deri tek prova e finales, pëstaj, kështu që... Mendoj që është shumë e rëndësishme. Para të kesh një plan javor, sepse gjëja në plan javor. Po, dola në plan javor, sepse shumica e njerëzve vuajnë çfarë do ham sot, çfarë do ham darkë, është ndryshe kur ulesh i ke të shkruara, të planifikuara, madje edhe me kalori të numëruara. Dalim në tjetër. Dalim në tjetër gjëra. Never Regina. Yeah. Unë jam e kundërta, të paktën në fazën që isha pak më përpara, sepse tani ka ndryshuar diçka, po unë nuk isha as kohë për të gatuar, as për të menduar çfarë do gatuaj, por isha në duart sigurta të mamit. Kështu që është falënderim shumë i madh që mami është përgjigjur edhe vazhdon ende të jetë krameje, por tani duke ndryshuar statusi, duke bashkëtuar me bashkëshortin. Tani duam të dinë. Tani po, tani fillon ndryshon procesi, mbi të darkën, pra jeti apo e kemi ndarë të dy. Një herë gatuan ai dhe një herë unë, ne punojmë të dy mazdite, sepse jemi me pjesën e koreografi sport, dhe ai kur unë vi me vonesë, detyrohet të gatuaj për para, sepse sigurisht duhet ushqehet ai për para, dhe pastaj vi unë në darkë e lodhur, edhe është surprizë në fakt, kur ne gjetë është ruar. Qa, dhe zakonisht do të që Regjina vjen në darkë gjithmonë, e lodhur, dhe ushqimi duhet të jetë gati. Dhe aje bë, po që si nga Kina, që mos ta shaj. Ti, je njeriu që... Po, unë jam njeriu që dhe gatuaj, buri im gatuan shumë mirë dhe ka një merit të madhe që jo vetëm gatuan, po përfundon edhe procesin e larjes së enëve. Se shumë e rëndësishme, mund të gatuash dhe i lësh të gjitha aty. Që edhe zakonisht siç bëjnë burrat e laq dynjan. Jo, jo, ai edhe gatuan, domethënë në mënyrë të përsosur, e ka dashuri për të bërë një gjë ndryshe, merr ata miqtë vet kuzhinierë, nuk përton hiç. Shiko, unë mendoj që kuzhina i përshtatet njeriu në bazë të natyrës që ai ka. Nëse ti je njeri që je pak ekspresiv, nuk i bën dot gjërat kështu me terezi, se kuzhina është dashuri, do ta marrësh atë gjën me terezi, jo do gjysa qepës u doj, që hidha të salcen, bëj edhe këtë, bëj rrumuj, dunja e bërë, apo disha aje, apo disha mësa, pa do për kushtim. Aje, ashtu si që bërë atë punën e vetë, me shumë të rezi, ashtu bënë dhe guzhinën. Dhe unë, duke unë nisur nga aji, dhe nga shumë guzhinjerë, në restorantet, mos të mira guzhinjerët, janë me shkuj, unë them që kote kanë marë gratë për si, për ajo është punë burash. Atëre, gatimin nuk ka gjini. Ok. Sepse e marë nga inserti mashkull, apo femra. Ashtu si që tha dhe Tea, në shumë profesionet sot në bot janë meshkull që janë lidera. Mirë, por mos nga të rëmë një gjë, se nuk jemi në zanat këtu, pra në restorante, në përtosë dhe... Po, ka një loj lidera. Në shtëpi, në kulturën tonë, në arkitektur, qoftë master chef. Dhe nuk e di pse, sidomos në vëndës si Shqipëria, se në botën e zhvilluar, është tjetër, ajo barazia gjinore sjell shumë faktor, pastaj barazinë gjinore do ta kesh edhe aty te pjesa e gatimit, por dhe nëse ti, sigurisht, edhe varet nga mundësia e punës,
pse këtu të ne duhet në përqindjen më të madhe, sidomos në çiftet më përpara se mentaliteti ka ndryshuar tani, mënyra e perceptuar, duhet të jenë patjetër femrat. Dhe me stilin e jetës që un kam bërë në udhëtimet e mia të pafundme në njohje të njerëzve të ndryshëm, un mendoj që një mashkull është shumë atraktiv dhe shumë sensual në sytë e një femre, në sytë e një gruaje, kur ai ditë shtroi një tavolinë të bukur, kur ai ditë gatuaj bukur, ti vë dhe ato pjatat të ndezë dhe dyqirin. Apo jo, more Daniel, kështu është? Ja, pra, këtë folëm, ha, kur këtë e nga puna. Muzik, vetëm i më bëshë rëndë. Muzik, gjë, ka kërkesë në tuarë, më bëshë, vetëm nga ti, duhet edhe muzik në tonë. Sepse e ngrëna nuk është vetëm më falë të mbushim barkun. E ngrëna është një pjesë shumë e bukur e ditës tonë. E këtë drejt, ke shumë të drejt e uka me gjitha të ka ditë që përfundon e tjerë, po mirë, pra, që dhe ka po, shumë ditë të javës, që ti duhet të hash. Thjesht, por që në pjesën më të shumë, sidomos fundjavave, është bukur që të bëhet ajo tavolina e bukur në shtëpi, edhe gjithë familja. Edhe tani, burri i shtëpisë aty, ja si ta dëgjoj pak edhe Danielin që shtron tavolinën, mbasi ka gatuar, vë muzikën e dur në sfond. Unë para se të vija këtu më tha gruaja, po tani ç'do thuash ta? Okej. E kuptuam. Në fakt unë marr pjesë në dy procese, sepse nuk është pra një detyrë se kujt i përket, kur je një familje, marr pjesë te temi në përgatitjen e ingredientëve, po dhe të larë spjatave në fund fare të procesit. Gruaja gatuan për mua, unë gatuaj për vajzat. Pra, do më thënë, marë pjesë në farë forme në gatim, nuk është pasion, nuk është pasionim, mund gatuaj, por nuk është pasionim vlajim, për shumë e ka pasion të gatuaj, pra e ka një moment relaxi në shpi. Gatim është pasion, kam dakord. Kurse, unë nuk e kam një nga hobit e mi e le themi gatimin, por sigurisht që marë pjesë në proceset saktuara të gatimit. Po se kur të streson në fakt edhe gatimi nuk bëhet aq i shishëm. Kur ti merr me stres, nuk e mbaj dashurinë aty brenda. Po si t'ia bësh kur asnjëri nuk e ka pasion pastaj? Se tani nga halli tani, se ke edhe njerëz që vrapojnë shumë o ti për rrogën e për punën, se janë gjithë kaq interesie. Jo gjithë kanë pasion, do ta bëjnë gratë. Ashtu siç thash, unë gjysma qep ose djegur, kjo ide aty, ai shu bëj rrot do ta bëj edhe gratë që gatuin shpejt, gatuin dhe shumë mirë. E kanë kam unë shoqë që e kanë me pasion kur buri ha ushqimin e thot lumshin duart, se nga kjo kategoria, jo nga shtëpia ime, ka dalë ajo që dashuria kalon nëpërmjet stomakut. Burrat gjithmonë vdesin për gra që gatuajnë mirë dhe që ata ushqen mirë dhe lumturohen. E kupton? Por varet gjithmonë dhe po si e ke mundsinë ora se kur brapa kur para se të martohesh bën një pyetësor që a ditë gatuash apo ditë gatuash. Ne nxitojmë martohemi dhe se kemi e kemi kalu pyetësorin, e bëjmë as 20 ditë dhe ky është halli. E kupton? Ai vjen. Çfarë thotë kjo Maena? Ti vjen tani burrat që gatuani, domethënë juve të që kalon fare dashuria nga stomaku? Jo, ideja është e tillë. Kalon asaj? Jo, përveç asaj unë shijoj edhe vetë gjën që bëj. Patjetër. Por mendoj që personi që gatuan duhet jetë shumë mirë për sa i përket edhe pjesës energjisë, sepse ti je duke konsumuar diçka, imagjinoj që personi që ta ka gatuar është me nerva, me stres, dashi pa dashi unë besoj se ke këto që ta kalon dhe ty brenda në stomak të gjën apo jo. Është për të besuar. Kështu që ta edhe atë pjatën ashtu. Çfarë ndos tani ma shpjegoni pastaj? Duhet të kesh energji të mirë. Do që ti duhet të jesh me energji shumë mirë kur gatuan. Po pra. Jo të jesh me nervat, jo të jesh me stres. Po të jesh me nerva, çfarë ndodh ushqimi? Më mirë lëre atë pjesën se po i transmeton edhe tjetrit. Po vetë ushqimi nuk del mirë, siç e diskutuam, po edhe tjetrit nuk i transmeton gjë të mirë, pra nuk merr kënaqësi nga ajo që po të jep. Shumë po, shumë tani jeni jo jam shumë dakord, duhet gatuar me dashuri, do dashuri. Po dakord. Mund të jetë edhe një supë thjesht me gjithatë. Edhe kaq për kushtim. Mos ne që jemi rritur me gjyshe me këto. Do të them se çështje kohe, me ja të gjë mund ta gatu, do ta gatuash ti. Ke apo s'ke kohë ta jesh? Do ta ndej çfarë kapitalizmi, do ta bëj burri. Jo, jo, të më duhet ta bëj. Qoftë kavërdisja, qoftë gjithë të mëdhën pjesa. Ato ta bëj dashuria. Dieta më besoj që ka shumë receta që janë ngarkuar nga puna, gjëra që na ndodhin në shtëpi. Ka shumë bukë me djathtë në domate. Një lajm që mund të kesh marrë. Ku e shoh çka djesh aty dhe kaq mbaroj. Po bukë me djathtë edhe vezë nuk do han për ditë. Po ti do hash. Po megjithëse gjen energjinë ashtu do hash. Këtë çifte pasaj që të dy palesh merret me biznes, që kanë edhe babysitter për fëmit në shpi, kanë edhe një grua që gatuan. E jo, jo, mirë, mos na e çon deri atë pikë një vlazi, por gruaja dhe burri të uta. Okej, okej. E no. Jo, më ndonjëherë duket sikur është një proces i vështirë, shumë i komplikuar, por ndërkohë ka shumë receta që për 15-20 minuta ti je duke mbaruar punën.
Kështu që le të themi një fundjavë ku ke më tepër kohë, do impenjohesh për gjëra pak më të komplikuara që ka nevojë për para përgatitje, për furrën, duan më tepër kohë. Ndërkohë gjatë javës mundet edhe të manovrosh me receta të shpejta dhe të thjeshta. Qa? Dhe sallatat janë gjithmonë një ide e mirë. Po sallatat ne i gatuajmë gjithmonë. edhe në shtëpinë tuaj sallatat. Sallatat janë ato që bëjmë ne me shëndetshuri. Një sallatë që përmban gjitha, le të themi, merr edhe perimet, edhe proteinat, edhe çdo gjë që duhet për ta konsideruar si një vakt plot. Kështu që ky është në rastin kur je super i zënë. Në publicitet me zonjat në publik po qanim hallin e fasuleve ne. I sishim kaj shumë të perimet dhe sallatat. Po pse fasulja po duket na e gjelë dhe thjesht? Jo, po ka rëndi edhe fasulja. Ka që do po, do po në vetë. Se është rritur çmimi? Po. I fasulës. Po. Sa kishtë shkuar kilja? 6.000, 7.500. Unë u e kam blerë për të vitë. Po që, ka në vitë me 7.500? Është mbrit. Kilja fasulës? 7.500 le kilja fasulës. Okay. Nuk e di. Nga që i kemi bërë nazë një herë një kohë, tani është gjelle preferuar, se këshu është, duhet i adish vlerën kur e ke, që mos o të marri mali më vonë, që a folëm deri tani. Dhe guzhina, si çdo gjë tjetër në familje, është një gjë që nuk ndahet, është e burrit dhe e gruas. Tani nuk po flasim për kohët për para, se ka 1100 probleme dhe nuk dua që njerëzit thonë çfarë po flasin këto se si janë, jemi në realitet, por duam që të japim gjërave pak pozitivitet. Gjërat kanë ndryshuar. Edhe burrat nuk e kanë më kaq të ndarë për çdo lloj gjëje. E kemi diskutuar edhe herë tjetër, nëse çifti dhe familja është një familje që ka dashuri, që e duan njëri tjetrin, asë njëri nuk i ve kufin që ti do bosh këtë, unë do bëj buri vesh dhe për parse, se ka fare problem, edhe gatuan dhe se ka problem, bëhet një ndihmë e madhe për gruan dhe se ka problem, kur nuk duan pastaj, thot këthe ke detyrë ti se ti s'di ta bësh, e dogje se të gjithë më këshu bën, se dogje pse e bëre të gjallë, dhe më thënë, dhe në fakt shkon, dhe në fakt shkon këshu të uta, dhe më thënë në për shumë shpi, dhe më thënë, nisi konflikt, puna, urat bëjmë, bëjnë shumë pun, po një pjesë, ke dhe nga ato që nuk flasin se i kanë më matë këshu, me të vjetrën edhe thos që tani gatuan nuses ky se kur ishim ne të rinj ky nuk na gatuan te ne se babi jot nuk ka bër kshu edhe mos me hyna andralla nuk tregojm fare. Po jo, mëse burrat kanë ndryshuar janë të mirë shumë. Më fal, dy burra kemi në studio. Njëri në kraun tënd që gatuan, burri në kraun tjetër. Ta ja ta them, është shumë i mirë. Fillimisht u tha që nuk gatuan. Po. Por ky pregatit, la ne në çfarë do bëjmë kë? Boll pra. Mar pjesë në proces. Ajo e gatuan, ky po pjesa për para, po çfarë do bëjmë? Jo, dhe gatuan. Ti ka vërtetë ta gatuaj. Ama e pregatit gjën, ja e bën. Po ta mësoj po tjetër. Se ta mësoj. Jo, domethënë një grua nëse nuk di, si do ja bëj? Ka mësuar. Po pse kjo e bën keq? Njëre ka djegur, njëre ka pjekur. Jo, në zemra ti bën gjëra tjera më mirë se grua, tash do mësoj edhe tenxherën, le ta bëj ajo mirë se s'ka ndonjë gjë. Ka procese që negativa është shumë të rëndësishme. Grat kërkojnë të drejta dhe kur ju a jep, nuk duhet me kalu hapin më shumë se duhet, se marrim disa gjëra që nuk janë tona dhe mos të bëjmë atë që burri duhet ta bëjë këtë se pas do ralum pa gjë. Le ta bëj atë tenxherën se s'ka gjë, por fakti që ky merr pjesë. Edhe sikur një fjalë të mirë ti thot nga divani e ka kryer punën e vet. Laga dhe enot, po bravo, i qof me la me burri është. Okej. U certifikon me dalje. La me burri është. Edhe zgjua me fat se ti ke burra që gratë mundohen, punojnë, rrisin kalamajt, lajnë, shplajnë, bën dhe gjellën, dhe ati nuk i qesh fytyra me motor. Po pra, për të rast apo flasun tani? Për atë rastin tani, një rrugë është që ta nxirrësh jashtë edhe nga balkoni, po pse të bësh burg për atë? Një rrugë tjetër është ta lesh, po çfarë do lesh se ke 20 vjet ke investuar, ke kalamajt, ke 100 halle? Të thash, ai do vetëm ta vrasësh bishrat, po shkon po burg. E kupton? Edhe pse do bësh burg ti? Okej, okay, mos promovoj. Të mos bëhesh dakord. Do bëhesh dakord. Kujdes me këto fjalë. Po e promovojmë. Jo, jo, çer, çer, çer. E kemi si shprehje ne, nuk e heqim dot në shprehje. Dhe pastaj çfarë do bëjmë? Bim dakord. Dhe themi, shiko, se ky kur qesh është shumë bukur. Ka dhe gjëra të tjera të mia, punë e madhe tek se pëlqeu gatimi. Një ditë bukur me diella, ai ka punën në Terezi, duket gatimi ai saj dhe thot, sa herë ta kam thënë unë ty që ti gatuan shumë mirë, ka harruar që ka shajti 100 herë, kupton? I thot ajo gjithë jetën makë, thon faleminderit ja, kështu she shoj. Mirë, në këtë moment të mirë të bisedës që ndrojmë, për të shkuar në një ndërprerje publicitare dhe e vijojmë do diskutimin se kujt i takon
përparsa dhe kush nga ana tjetër e përdor vërtet në shtëpi më tepër, burrat apo gratë. Mbas publicitetit në pjesën e tretë.